Në harkun kohor të 24 orëve, policia e kryeqytetit ka arrestuar 3 persona të dyshuar si autor të plagosjes së ndodhur para ditën e së premtes në zonën e Don Boskos në Tiranë. Të arrestuarit janë Kreshnik Budla, Rinald Budla, Alfred Levani dhe shtetasi me inicialet SH, ndërsa janë shpallur në kërkim 2 të tjerë me të cilët u shkëmbye zjarri. Nga ana e saj, policia e metropolit shqiptar thot se nga hetimet e para, mendohet se shtetasit Kreshnik dhe Rinald Budla, Alfred Levani dhe shtetasi me inicialet SH, në verandën e lokalit ku ndodhi ngjarja, dyshohet se kanë shkëmbyer zjarr me 2 persona ende të paidentifikuar, ku si pasoj u plagos 28-vjeçaria Rezarta Lakrori, teksa ndodhej në ato ambiente me bashkëshortin dhe foshnjën e tyre. E plagosura u dërguar në spital, ku tashmë është jashtë rrezikut për jetën, kurse në vendin e ngjarjes u sekuestruan disa gjoja armësh dhe një fishek i paplasur. Ndërkohë që puna po vijon për të vënë në pranga të gjithë personat përgjegjës të ngjarjes, e cila për pak u kthye në një tragjedi në zonën e populluar të Don Boskos.